Mirëmëngjes, nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus. Gëzuar një në radhë parë ditën e verës. Një verë sa më të mbarë dhe të gëzuar. Dhe se çfarë do të ndjekim sot, shohim tani. Në emisionin 7:05 do të ndihni aksidenti i mikrobuzit me nxënës në skrapar dhe kujt është përgjegjësia për një ngjarje që mund të kishte patur pasoja fatale, në studio me ekspertin Artur Sulçe. Dezinsektimi nis nga parku Divja Karavasta dhe do të vijojë në të gjithë vendin, por çfarë duhet të dinë qytetarët? Në studio me Elton Rogozin. Një kinema më shumë në Tiranë çdo të mërkur filma italian falas në Institutin Italian të Kulturës, por jo vetëm. Në studio me drejtoreshën Alessandra Bertini Malgarini. Një tenor grek në Tiranë për të vendosur nëpërmjet muzikës urat e miqësisë mes dy vendeve. Në studio me Stavros Salabasopoulos. Lidhje direkte me sheshin Skënderbej ku nisin festimet e ditës së verës me organizatorët e Bashkisë së Tiranës. Do të fillojmë direkt me titujt kryesor të gazetës Panorama. Afatet e dokumentet vendos qeveria kushtet e reja për pension me kemp. Zbartet vendimi i qeverisë për të përfituar pagesën e paaftësisë për punë, kriteret e reja dhe kategoritë që përjashtohen nga skema e vlerësimit, lexoni plot në faqen 7. Zbartet vendimi i qeverisë, ndërpritet dhënia e tapive, pezullohet ndarja e tokës me ligjin 7501 në 12 bashkim. Vendimet e 95-ës, lista e dytë e pronarëve që përfitojnë kompensimin. Protestat, Kryemadhi po tregojmë të matur për Boen. Është kjo deklarata e kryetares së LSI-s. Të lutem. Po mirë, duhet të ndihet mirë se e vura kryetarin e të rinjve. Me freshin i ka mbyllur ato punët. PS lidh lobimin me eskortat ukrainase, Mustafaj PD-s ka lidhje me Rusin. Helm në kafe Vjerës, arrestohet pas një viti nusja 21 vjeçare me hoxhën e fshatit. Zbulohet krimi në Tiranë, vdekja 27 vjeçares Liri Elami u raportua si natyrale në prangat e burri viktimës. Se them dot këtë punë e hoxhës, nuk e mbajmë dot të fshet, nuk kishte gjë me hoxhën kjo. Hoxha ka dëgjuar rrëfimin dhe ka incizuar. Por më shumë lexoni, ja po të them unë. S'do ta kishte bërë? Thua ti, po, ja që e ka bërë. Ja, po ku është? Dhe të ruajnë të sekretin. Çfarë duhet të ketë kujdes Shqipëria në marrëdhëniet me Greqinë? Lobimi i gabuar dhe logjika naive ngartan fuga. Pemët nuk rriten nëse nuk i rre fortuna, nga Kiçolondo. Përse u shkarkuar Rex Tillerson, lexoni faqen 15. Opinion pse diplomati Wes Mitchell erdhi në Tiranë, nga Lavdrim Lita. Opinion Rusia e Putinit në sistemin aktual ndërkombëtar, nga Dritan Hoti. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme. Shkojmë te shekulli. Pronat, pezullohet ligji 7501, vendimi pezullimi miratuar në mbledhjen e qeverisë, qytetet që do të preken. Ngrin procedurat e kalimit në pronësi të përfituesve të tokës bujqësore. Ndalohet edhe regjistrimi i akteve të marrjes së tokës në pronësi, pavarësisht se në çfarë faze ndodhen. Lista me emrat aksidentet automobilistike, 206 aksidentuarit që dëm shpërblehen. Kamz, nuse Helmon Vjerën dhe rrëfen krimin të Hoxha. Arrestohet Mariana Smeta, 21 vjeçe, në pranga edhe Vjeri, kushëriri i tij dhe Hoxha. Po Hoxhën pse kanë arrestuar? Ta shohim mirë kot? Baj, spiun. Po pra. Tani Ky Hoxhë se kisha dëgjuar ndonjëherë. Apo e prifti nuk lejohet. Tani të lutem, ti mund të kesh dëgjuar ç'të duash. Fakti është ndodh edhe kështu. Një tjetër ruse, nuse, më fal. Një tjetër se mendja Ukrainase. Jo, më e kisha ata rusët që po friten në Londër, nuk e kisha. Ndodh edhe kështu. Një tjetër nuse i merr jetën Vjerrës, por ndryshe rastit të Vlorës ku nusja vrau burrin dhe Vjerrën dhe më pas i dogji për shkak të një dashurie, rasti më i fundit ka shkak për plasjet familjare. Policia e Tiranës mbrëm ka bërë me dije hedhjen dritë mbi një akt makabër të kryer nga një vajzë vetëm 20 vjeç, e cila i ka hedhur një kokër fostoksin, duke i marrë dhe jetën, por ndërsa Vjera ka ndëruar jetë dhe vdekja e saj është konsideruar si një vetë helmim i kryer prej saj në dijeni të krimit të rëndë të paprecedent, ka qenë thuajse një pjesë e mirë e familjes. Përveç nuses 20 vjeçe, e cila mësohet se e ka rrëfyer krimin në një familje tjetër, në dijeni ka qenë burri i viktimës, si dhe një kushëri i tij. Përpasoj mbrëm policia, përveç nuses vrasëse ka arrestuar edhe 3 persona të tjerë, të cilët kanë patur dijeni në lidhje me helmimin e Liri Elamit, e cila u nda nga jeta 48 vjeç.
Policia e Tiranës ka bërë me dije mbrëmë se ngjarja është zbuluar nga një informacion i ardhur në rrugë konfidenciale në prokurori dhe më pas ndjekja me metoda speciale ka çuar në pranga nusën dhe 3 burra, të cilët janë arrestuar në akuzën e moskallëzimit krimit. Këto metodat speciale turrojnë këtyre se Tyroj hoxha. Tjetë për metodat speciale E kishin zbuluar. Djali viktimës që i bie të ketë qenë dhe bashkëshorti autore së krimit të rënd, mësohet se nuk ka qenë në Shqipëri në kohën kur ka ndodhur krimi i rënd, ku nusja e tij ka hedhur nënës së tij fostoksin në ushqim. Mariana Cmeta pas krimit të rënd ka kërkuar shpëtim tek një hoxh. Ai ka thënë se duhet të tregonte të vërtetën, por më pas edhe e ka regjistruar teksa e reja, i ka treguar të gjithë skenën horror ku i ka marrë jetën nënës së bashkëshortit të saj. Hoxha që sipas të dhënave është, mos po ja them emrin këtij se këta kanë me emër me mbiemër po. Me vazhdon, s'ka gjë. Mësohet se e ka regjistruar bisedën me autorin e krimit dhe më pas ka vënë në dieni bashkëshortin e viktimës, Agim Lami, duke i treguar se nusja e kishte helmuar lirien bashkëshortin e tij 42 vjeç. Po nuk dihet se përse Lami dhe as hoxha nuk kanë shkuar në polici apo në prokurori. Por gjatë rrëfimit hoxha ka treguar se në dieni të këtij krimi të rënd është dhe një kushëri i Agimit, i cili edhe ai nuk ka treguar për pasojë. Të gjithë tashmë janë vënë në pranga. Ore kush ka shkuar në prokurori dhe ka denoncuar se kuptoj unë? Hoxha s'ka treguar. Djali s'ka treguar, kushëri s'ka treguar. Kushëri nuk ka treguar? Sipas të dhënave, nusja që i ka marrë jetën vjerës është ndarë nga djali i cili për disa muajsh ka nisur të dyshojë për shkak të ngjarjes së rënd ku ishte përfshirë dhe nusja e tij. Policia e Tiranës mbrëm bëri me dije se ka arrestuar shtetasen Mariana Cmeta, e cila akuzohet se e ka almuar vjerrën e saj Lirie Lami me fostoksin. Këtë e morën vesh. Po mos në është ta burri pasi është ndarë. Ka thënë, po burri është arrestuar për moskallëzim krimi pra. Po vjerri? Vjerë s'ka. Se dhe vjerri kishte djeni? Jo, si ishte djeni vjerri, kishte kushëriri Agimit dhe hoxha. Unë kisha këto vjerri. Jo. Jo, nuk ka vjerë. Ja, të arrestuarit janë Mariana Cmeta, autore, Agim Lami, që është 50 vjeç, lindur dhe banues Tiranës është burri, Hysen Sheu, 45 vjeç, se qenë ka me kështu kjo. Dhe Arben Saliu, 21 vjeç. E lexove dhe priftin. Po jo, hoxhën se priftin s'bën tilla gjëra. Thonë. Tepelen, sekuestrohet gjysmë ton kanabis 2 në pranga. Ja më mirë kështu gjëra se sa. Inspektimi, Ministre e Drejtësisë takon në Burgal Dobaren dhe Xhepaxhiun e Cërrikut. Projekti zbulohen kullat e Ramës pas teatrit kombëtar. Ndërtimet deri tek ish selia e PD-s, reagojnë ashpër Gens Fuga dhe Neritan Liçaj. Fatos Lubonja, Rama dhe Kumbaro mashtrus ordiner. Mitro Çela një ditë pa mjekun dhe e fëmijëve dhe vëllain tim Polikron Çela. Janë këto titujt kryesor të shekullit. Gazetën shqiptare ngrin dhënia e tapive në 12 bashkinë në Bregdet. Vendimi i ri, qeveria u jep prioritet i investimeve strategjike, bllokohet procedura e kalimit në pronësi të tokave bujqësore të ish ndërmarrjeve shtetërore. Greqi një afendikoi në punëtor krahu, nga afendikoi në punëtor krahu. Një kërkesë Artan Lames, Artan Shkrelit dhe Auron Tares. 21 vjeçaria helmoi vjerën, u rrëfyet e hoxha, Zoti të më falë mëkatin. Mariana Cmeta arrestohet një vit pas krimit, hoxha e regjistroi dhe videon edhe familjes. Këto janë metodat speciale të hetimit. Po. Artistë, teatri kombëtar, projekt korean, Gens Fuga, a do ta dorëzojë testin në NPS-s të mbarojnë lufta e ideali. Rama, rruga Tiranë-Elbasan do të përfundoj brenda vitit. Kryemadhi, lufta më e madhe kundër varfërisë. Rusë me PD-n, qesharake. Dosjet e vitit 95, lista e dytë me pronarët që do të kompensohen. Alketa Vejsiu zbulon krahun e djathtë të saj te Peter Pani. Këto ishin titujt kryesor të gazetës shqiptare. Shqiptarja.com, denoncimi, kush i ngacmon seksualisht gratë në zyrat publike. Po sot e gjetën këta me këto? Zbardhet raporti i komisionerit për mbrojtjen nga diskriminimi. 18% në punësve ngacmohen në vendin e punës, në 12% të rasteve gratë rrajnë burrat. Më shumë, gjithë raportin e keni në faqen 5. Si në 12%, të këtyre 18%? Jo. Në i lezu për pak? Te do. Atëherë. Rreth 18% të punësuarave gra dhe vajza në administratën publike, por dhe në kompanit private, kanë pranuar se janë ngacmuar në punë. Në 54% të rasteve, gratë dhe vajzat në sektorin shtetëror janë ngacmuar nga punonjës po të administratës, po nga ata do se nga kush. Në 19% janë ngacmuar nga eprori në punë. Kjo po, këtë thuaj. Dhe në 14% të rasteve janë ngacmuar nga pronari i kompanisë ku punojnë. Këto të dhëna pasqyrohen në raportin vjetor të Komisionerit për mbrojtjen nga diskriminimi, raporti i cili është paraqitur për shqyrtim dhe miratim në Kuvendin e Shqipërisë.
18% kanë deklaruar se kanë perceptuar keq trajtim të padrejtë ose ngacmim në qasjen e tyre në punësim. Shumica deklaron se autori ishte shërbimi publik i punësimit. Si. Shumica deklaron se autori ishte shërbimi publik i punësimit, 54%, 19%, nga një pror dhe 14% nga pronari i kompanisë. Domethënë kolegë kanë dashur të thonë ta këtu, po nëse. Shërbimi kombëtar i punësimit, mos është ajo kush zyra e punësimit. Jo. Ajo duhet të jetë sipas teje, po. Po sipas gazetës, se ka diçka këtu. Këtu në titull thotë se shërbimi kombëtar i punësimit, a është ai? Shkon të jep pa punë, do punë atje. Jo shërbimi publik. Këtu thotë shërbimi publik. Publik, isha dëgjuar në herë. Nëse, po këtu në titull thotë kush i ngacmon seksualisht, këtu thotë jo ngacmim, se nuk është vetëm ngacmimi seksual, ka edhe diskriminim, ka edhe ku diun ngarkesë me punë më shumë se ç'duhet. Në këtë rast është ai 12% i dorë. Po nuk ka dalë këtu akoma, nuk del këtu ajo gjëja. Ka edhe ngacmime në lagje. O gotë na loj minut, lutem, kështu ka qenë, ë? Ka mos i këto. Ska, pse ka? Pyeta. Po jo. Kjo ka shumë vite që se diqe. Pra, këto e shikon është bërë me sigur, me metoda speciale e timi. Atëre ishte kur s'kishte telefonë? Atëre ishte hanin fara edhe. Motobomba ndaj lulkullës, rrëfimit të arrestuarve, atentati në Shkodër nga droga tek çelësat e makinës në shtëpi, si u justifikuan në polici të arrestuarit. Nga Kiçolondo, Teatri Metropolit mbush 10 vjeç, çfarë më tundoi për ta themeluar? Këstet, ishte për ndjekurit ngec dëm shpërblimit, çdo ndodh me trashëgimtarët. Ministria e Financave pritet ndryshime ligjore, nuk ka pagesa për këstin e tretë, pa u mbyllur kësti i parë dhe i dytë. Lista e Byrosë së Sigurimeve, aksidentet, emrat e të dëmtuarve nga makinat përfitojnë 230.000 euro, nuk janë paraqitur për të marrë dëm shpërblimet që u takojnë nga kompanitë e sigurimeve që nga viti 2001 deri më 2013. Tas janë paraqitur apo su janë dhënë? Editorial, fake Abakus, fake edhe raporti mbi mediat. Pra nga 21 vjeçare selmoi vjerën dhe ju rrëfye Hoxhës, nuse e tregoi Hoxhës dhe ky burri të viktimës, por të dy nuk kallzojnë krimin, policia i arreston. Ore, kush ja tregoi policisë krimin? Kjo më duhet mua. Kam përshtypjen se vjerri do jetë. Kush është vjerri më? S'kishte vjerë. Përshtypja ime? Burri i viktimës arrestohet se nuk ka treguar në polici. Hoxha arrestohet se ka treguar vetëm burrit dhe nuk ka treguar në polici. Kushëriri arrestohet se nuk ka treguar fare dhe ishte ndjeni. Mos Hoxha i ka treguar gruas dhe i ka treguar gruaja e Hoxhës. Ndërlikove shumë. Komplikove shumë. Po këto metoda speciale të hetimit? Po pra s'na e treguan këto? Flet drejtori i arkivës Ardit Bido, jap se u propozua licenca për krimin e arkivave private. VKM është bazuar në modelin letonez. U miratua me unanimitet në Këshillin e Lartë të përbërë me 15 antarë. Vendimi, qeveria blokon kalimin e pronave në Bregdet te pronarët, ja harta e zonave që preken nga Këshilli i Ministrave, që vendosi dje pezullimin e përkohshëm të vijimit të procedurave, janë këto titujt kryesor të shqiptarja.com për ditën e sotme. Dalemi tashmë tek dita. Shqipëria nga Stalini te Mao, skaneri reagjimi dhe analiza e kultit individit, një vështrim nga afër i figurës Enver Hoxhës, lëvizjet e tij brenda partisë, por edhe në relatat me aleatët për të garantuar mbjetesën. Studiuesi shqiptaro-amerikan Elidon Mhilli nxjerr në dritë pathonat e marrëdhënies së Hoxhës me Moskën dhe Pekinin, mbjetesa në pushtet dhe mekanizmat që funksiononin për ta eliminuar. Një paralele befasuese me liderët e pas viteve 90, si mund të shkruhet një histori ndryshe e komunizmit shqiptar. Intervistoi Entera Resuli, lexonin faqen 2 dhe 3. Përse halli i Bashkës këmbehet në lek, jo me dollar apo rubla. Paketa antivarfëri, bashkëpunimi me PS-n për interesin e qytetarëve, problemi i ilirishtes, gjeneza e popujve dhe gjeneza e gjuhëve. Bota e nëndeshme e kapitalit, veç aty mund të kuptoni çdo të thotë rezistent, vargjet nga Rbenduka. Reforma në drejtësi si epilog tranzicioni, Agur Vrenozi, një hero që u kthye në ëngjël nga Denisa Vrenozi. Zhvillimet e fundit të kirurgjisë spinale vijnë edhe në neurokirurgjin shqiptare për herë të parë në Shqipëri. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Dita. Tema: financimet ruse, fytyra qesharake e PD-s. Lulzim Basha nuk ka asnjë përgjigje për të dhënë. Në mëshirë të Edi Ramës nga Merobaze, Skënder Mingjozi, halli Lulzim Bashës këmbet në lek, jo në dollar apo rubla. Ben Andoni, sikur Shqipëria e Kosova, zhurmën e lobimit rus ta bënin për turizmin. Aleksandros Mallias, marrëdhëniet greko-shqiptare me vështrimin në të ardhmen. Pasuria e nisi me duar në xhepa. Sot, dritanginës, vetëmora i kushton mbi 10.000 euro. E shoqja Rovena kishte vetëm 10 deri në 15 metra shtëpi dhe shkonte në punë me Fiat Punto. Se s'ka ne që të keqe me Fiat Punto.
Kush janë 4 familjet me lidhje të forta politike që kontrollojnë? Po pastaj ç'a mori? Se di çka kanë, ja ta shoh. Ç'ke në faqen 3. Që s'ka që në faqen 3. Në 4. Në 5. Ja. Që ka gjithë kjo më? As pasuria, as prona, as para, as sende me vlera, as biznese apo gjëra të tjera që janë detyrim për të shkruar në formular të institucionit që në atë kohë quhej Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit Pasurive. Alpenews.al zotron të gjithë deklaratat e pasurisë të dorëzuara prej tij që nga viti 2003 deri më sot, si kundrejt të bashkëshortes Rovena Gashi. Gjenden shumë gjëra interesante në to. Por ajo më e veçanta që ndodhet në fletën e dytë. Thjesht një faqe deklarimi bosh dhe një vizë diagonale si për të thënë se s'kam asgjë për deklaruar. Se ajo fletë bosh janë dhe një 6-7 të tjera. Derisa shkohet në fund të deklarimit në fletën numër 9 ku shkruhet se prokurori i prokurorisë Lushnjës në atë kohë Dritan Gina kishte vetëm 185.000 lekë për të deklaruar dhe nga ato disa i kishte borxh, siç shkruan në kolonën tjetër. Pra 15 vjet më parë, bashkëshorti i zonjës Gashi ka qenë thjesht një prokuror me duar në xhepa, ndërsa sot bashkëshortja e tij, personazhi më i përfolur i medias, pra me duar në xhepa mund të ishte. Po dale po me duar në xhepa po ora thot, dale durota tani ti e paragjykon. Jo. Personazhi më i përfolur i medias për shkak se është në qendër të skandalit të mosdeklarimit të paktën 16 pronave, një pallati në plazh, 14 apartamenteve tek shkëmbi i Kavajës. Po i ka aty more tani ç'është kjo? Po dale më duro dhe 2 godinave biznesi ku vetëm njëri është rreth 4000 metra katror ndërtim dhe 2000 metra tokë në një vlerë që kalon 2 milion euro. Kjo është metamorfoza që ka psuar familja e çiftit më të përfolur të prokurorëve në Shqipëri, nga 0 tek miliona euro për të cilat ish ministri i drejtësisë tase janë marrë nga krimi organizuar në kompensim të mbylljes së dosjeve për ta. Por mos ja ham hakun më kot. Të paktën 15 vjet më parë, ndryshe nga zoti Gina, zonja Gashi, siç u mësuar nga një shkrim tjetër, atkohë i kishte 10 deri në 15 metra katror të një shtëpie 2+1. I takonin 20% të saj dhe shkonte në punë me një Fiat Punto. E më mirë se ka qenë pjesëtare, e kupton? Sa kishte, sa metra? 10 deri në 15. Pas ka plot, krevatin e vendos, tualetin e 15 metra katror janë... 5x2, një dhomë 5x2. Jo, 5x2 janë 10. Po pra, a kishte 10? 10 deri në 15. Edhe tualetin, 1x5, ja. Aq pra. Dëgjoj tani. Ndërsa sot, zoti Gina, sipas asaj që kanë shkruar gazetarët, vetëm një orë që mbante në dorë rastësisht ditën kur e kanë filmuar mediat, kushtonte 10.500 euro. Po ç'a ishte kjo ore që bënte 10.500 euro kot? Se s'ka thua ti? Po jo, ka, po ta thon ç'a ore kishte. Rastësisht ko tani dhe më ishte 50.000 euro. Gazetarët thonë thotë ky. Është shumë interesante të kesh gjithnjë mundësinë që të shohësh metamorfozën që mëson jeta një grupi njerëzish, kryesisht zyrtar të shtetit. Gjyqtar dhe prokuror ndër vite. Alpenews.al ka botuar deklaratën e pasurisë, po e morën vesh të po. Ikun. Tjetër. Duro për atë të shojmë. Një prit se pas ka deklaratë. Po ky s'kishte asgjë nga shtëpia, nga 5 metra nuk ishte. Po s'ishin martuar atëherë pra? Po nga shtëpia vetë pra? Sipas formularëve të deklaratës pasurisë së vitit 2003 të zonjës Gashi, në atë kohë prokurore e magjistrate në Prokurorinë e Tiranës, në atë periudhë e banonte në rrugën Skënderbej të qytetit të Durrësit, në një banesë 2+1, ku sipas deklarimit të bërë prej saj, ishte pronare vetëm 20% të kësaj shtëpie modeste, ku me siguri prokurores së rej takonte një sipërfaqe jo më shumë se 10 deri në 15 metra katror. Me vlerën qoftë të tanishme, kjo sipërfaqe nuk vlen më shumë se 1 milion lekë të rinj. Ndërsa pasuria e dytë dhe fundit e deklaruar nga zonja Gashi ka qenë një makinë Fiat Punto me vlerë 250.000 lekë dhe targa targën. Pra e gjithë pasuria e zonjës Gashi përmblidhej 15 vjet më parë në 10-15 metra katror, po e morën vesh këtë. Si u bërë Rovena Gashi me 2 shtëpi dhe makinë të re, sapo Adriatik Llalla e mori pranë vetes. Nuk kanë të sosur çudit me Rovena Gashin, ish drejtoreshën e marrëdhënieve juridiksionale me jashtë dhe dekriminalizimin në Prokurorinë e Përgjithshme. Pak si inat më duket me këtë. Po e pra, se janë vënë si dikur ati gjyqtarit. Kështu e një për ku është çu bëm ata pasi që. Është shumë interesante të konstatosh se gjatë vitit 2012 kur e ishte një prokurore e thjeshtë, zonja Gashi jetonte e morën vesh të. Ndërsa, po të shohësh deklaratën e vitit 2013 kur ajo sapo ishte emëruar nga prokurori i përgjithshëm i ri i vendit 7 dhjetor 2012, Adriatik Llalla në pozicionin e drejtoreshës së marrëdhënieve juridiksionale me jashtë, atëherë ka nisur delulëzimi i saj me njerëshëm pasuror. Brenda një viti e shohim që Rovena Gashi të ketë tashmë shtëpi të re në Tiranë, shtëpi të re në Durrës dhe po martua. Po prit moj. Punuan shumë. Nuk thot që u martua, dhe pasi ka quar për skrap Fiat Punton e saj të famshme është bërë me makinë të re. Të gjitha këto kushtojnë më shumë se 200.000 euro. Po çfarë makine ka? Nuk i thot. Kaq. Tani kot pa lidhje.
Vlerën e makinës e ti, po duhet ati që makinë morë, tani kodë, 200.000 euro. Të gjitha deklarata e pasurisë, ndryshimi nga 2012 thot që ishte kaq, në 2013 është 200.000 euro. Mund të kenë hedhur në një loto, mund të kenë fituar në se ka. Reali me Barcelonën. Shqiptarët shtëpi pushke, i vetmi vend i Europës ku numri i meshkujve te kalon ato të femrave. Rama presion gjiknurit për rrugën Tirana-Elbasan. Antena brenda familjes Trump i përgjigjet Grigjës. Ja pse shkarkova Tillersonin. Blushi parat kanë trembur intelektin. Ka kërkuar llogari Grita për Tillerson. Vemendjen nga parlamenti janë këto titull Grigja thot, nuk thot Grigja, më fal. Ç'ke me Gritën ti? E pra. Më fal. Vazhdo. Ma po lobimi në SBA, Basha 60 minuta kok me ambasadorin Lum. Takimi vjen në kulmin e akuzave të socialistëve sipas të cilëve Partia Demokratike dhe kryetari i saj janë të përfshirë në një skemë financimi lobuese jo transparente me burime të dyshimta për që përfshin edhe biznesmen me shtetësi dhe rezidencë ruse. Burimet pranë PD-s tanë në takim kryetari Basha dhe ambasadori Lu kanë shkëmbyer pikpamjen mbi zbatimin e reformës në drejtësi, luftën kundër krimit dhe drogës dhe proceset e ardhshme politike brenda Partisë Demokratike. Projekti i ri për teatrin Plagjatur akuzon kreu i SAS, lexoni faqen 13. Rënja e euros, Adrian Civici, 3 faktorët që po ndikojnë çfarë pritet të ndodhë. Bombë me celular, policia lëshon urdhër arrest për Gentian Hoxhën. Ekrani dhe përthyrja e realiteteve, rasti pa precedent. Rama, 22 milion euro financime shtesë, projekti mbyllet këtë vit. Vetëm tregu mund na jap teatër dhe stadiume moderne. Geopolitika në Europën juglindore, shahu filloi nga Artur Lazari. Pse votojmë qeverit që nuk i duam? Ministri e Gjonaj në Peqin, Noka takoi Baren si porosi e Ramës. Se duhet shkonte patjetër në burgun e Peqinit. Ngërç nga Bujar Kapëgjiu, akuz majoritare është Trump me Bashën, edhe një dorë ruse që i jep disa... Ariu, është putra. Putra pra? E Ariut rus. Putra në rregull që i jep disa dollar. Telegraf. Taksa e banesave, ja pagesa për çdo familje. Dje qeveria zbardhi tabelën e plot që banorët e 12 qarqeve do të paguajnë për çdo 1 metër katror shtëpi banimi, dyqane, garazh dhe magazina, ndërmarrje industriale e tjerë. Çmimet për objektet e reja ato para 92-shit dhe 45 zonat e qytetit e fshatrave të Tiranës. Dosier, Shqipëria si ndërtoi 650 diga. Intervista e fundit për Telegraf, akademiku Farudin Hoxha ju rrëfej rrezikun e digave, po u çan na pret katastrofa, amortizimi u mbledhësve, largimi specialistëve dhe pse digat janë lënë në mëshirë të fatit. Qeveria në Elbasan, Rama, autostrada me Tiranën mbyllet brenda vitit, shpërthem braçe. Pse jam kundër projektit Thuman Kashar? Kryetaria e LSI-s Kryemalli të ulet të vëshëja për madhurat ushqimor nga 20% në 5%, kandidat të përbashkët me PD-n. Intervista e kreut të LZK-s Dashamir Shehi, asnjëherë shteti nuk ka qenë në gjunjë para krimit siç ndodh sot, ndryshim sistemit zgjedhor. Politika e ditës, Met atakon ambasadorët e Norvegjisë dhe Estonisë. Bushati, prania ruse në Ballkan nuk është kërcënim. Entona Bejlekaj, kush po e sjell rusin në Shqipëri? Paloka edhe kritizerët e Bashës janë antarë të PD-s. Teatri i ri kombëtar, zbulohet projekti plot për qendra tregtare, si do të shembet godina e vjetër e PD-s, ndërtimi i 4 kullave, kundërshtimi i arkitektëve dhe akuzat për plagjatur, reagimi i Sonila Meços, koherencë për shkelje ligji, suplementi mjeku në familje, studimi vaj i arrave të kokosit mjekon funksionin e ulët të gjendrës së tiroides, panxhari i kuq ul tensionin dhe parandalon tumorin, kura për anemin dhe skuqjen e syve. Opinion dhe koment, Dr. Agim Leka, pjesëmarrësi i fundit të konferencës së Mukjes, basti i humbur i ambasadorit Lu me Shqipërinë. Pezullohet ndarja e tokës së ish ndërmarrjeve bujqësore, ndryshon dhënia me qira e pronave shtetërore. Kulmak, 14 marsi, dita e formimit të çetës plak të skraparit. Dr. Mhilli, oficeri shqiptar që u dashurua me mbesin e Stalinit. Flet Faruk Sedini, Superliga, ekuacion me shumë të panjohura, Dalipi në Shkodër përfitore, Duro me Kamzën vetëm 3 pikë. Politikanët paparazzi, marshosh Shqipëria jon. Marshosh Shqipëria jon, asnjëherë mos e mbyll synë se ndërtojmë kapitalizmin që ha njeriu njerin. Se pas kanë qelluar gjë këtë, po. Edhe më të mira kanë pasur. 55 perditshme e pavarur, qeveria e Dimrit të ngrin ditën e verës në Elbasan. Rama ky sovjetik yll kuqs. Pse kështu? Edi Rama, sovjetiku i fundit në Europë me yll të kuq në ballë, pritet të ekspozohet edhe me drapër e Çerkan apo me fotot e Che Guevarës me të cilin është bërë boz vëllai i Olsi. Ky është. PD Rama të tregoi çpun bën me kompaninë ruse, gunvor të futur në listën e zezë të SBA-s. Nishani,
Artikulli madhër Jones tentativ për të fshirë narkotrafikun qeveritar. Fatos Luboja, Enver Hoxhës ju të tërheqën zvarë shtatoria, Ramën do të tërheqën zvarë të gjallë. Wow. Financime ruse kryemadhi, akuza qesharake, Rama veshi fustan për një foto me Obamën. Projekti për teatrin kombëtar, plagjatur, arkitektja Ukrainas e nxjerr blog për Ramën. Spiropali, dezhurni e radhës si pësojës kundër opozitës. Ish kryeministri Berisha takimi fshet Rama Tahirin në një spital në Tiranë. Morën shtetësisi kosovar Britania me politikë të re në favor të shqiptarëve. Drejtori i CIA-s Mike Pompeo emërohet sekretari i ri i shtetit të SBA-s. Lëndët mësimore për terroristët e ardhshëm nga Kastelo Dervishi, këto ishin titujt kryesor të gazetës 55 e përditshme e pavarur. Gazeta Sot, tirazhi 10.000 kopje. SBA në alarm nga lidhjet e PD-s me rusët. Donald Lu takon Bashën. Amerikanët marrin masa për të mos lejuar bllokimin e reformës në drejtësi. Gjyqtarët dhe prokurorët tentativa për të shpëtuar pasuritë, konsulta me kontabilist dhe financiar për justifikimin e të ardhurave. Sabit Brokaj ka ardhur koha që Berisha të dalë para drejtësisë, të hetohet për Gërdecin dhe 21 janarin. Veprimet e tij kanë shqetësuar ndërkombëtarët. Dokumentet, Enver Hoxha akuza Khrushovit se po tentonte ta rrëzonte nga pushteti. Në krye të partisë do emërohej Liri Belishova. Bllokohet dhënia e tapive për tokat në 12 bashki nga Shkodra në Konispolja, zonat që preken nga vendimi i qeverisë. Edi Rama jep goditjen finale LSI-s, shkrihen 13 drejtoritë e bujqësisë, qindra militantë rrezikojnë vendet e punës. Nisin lobimet për negociatat, Xhafa ju prezanton ambasadorëve të BE-s planin për arrestime të bujshme, 2 orë takim për aksionet e policisë. Për çajet opozita, demokratët skeptik për koalicionin me LSI në zgjedhjet vendore, kryemadhi ftesë publike Lulzim Bashës. Pas komisionerit Herald Saraçi, ONM verifikime për të gjithë anëtarët e vetingut, kontrolle vendimeve dhe lidhjeve me politikën. Fondi i kompensimit zbardhet lista me 206 përfitues i adëm shpërblimi për çdo aksident në vitet 2002-2013. Pemët nuk rriten nëse nuk i rre fortuna nga Kiçolondo. Kundërshtarët e ndryshimit, çfarë marke është dhe çfarë ngjyre ka shteti ynë, janë këto titujt kryesorë të gazetës Sot për ditën e sotme. Ndalemi te koha jon, Rama kërcënon ministrat besnik, spektakël publik apo kryeministri ka ndërmend ndryshime në qeveri. Ditmir Bushati i bën arreshtore, ngriu në këmbë dhe fol. Ministri Damian Qiknuri i vendos ultimatum. Eliza Spiropali, Basha të tregoj të vërtetën për financimin e Rusisë. Monika Kryemadhi, negociatat janë më të rëndësishme se protestat. 10 vjetori të teatrit të Metropolit, pemët nuk rriten nëse nuk i rre fortuna nga Kiçolondo. Miratohet projekti Thoman Kashar, rruga që shpëton Verion. Manastërliu në OKB, projekte për fuqizimin e grave dhe vajzave. Lubonja, Enverit i hoqën zvarë statujen, Ramën do ta tërheqin të gjallë. Ku i gjenë partit parat. Është ky shënim, lexonin faqen 8. Përfundova unë me koha jonë. Do të shkojmë te integrimi, rilindja e ankthit dhe pasigurisë. Kryemadhi vendin në pushtetin e skamjes, e vetmja zgjidhje paketa antivarfërie e LSI-s. Kryetare e LSI-s në bashkëbisedim me gazetarët, kjo paketë nxjerr nga varfëria 200.000 familje, rreth 800.000 shqiptarë dhe u jep mundësi që të ndërtojnë të ardhmen e tyre në atë tonë. Kjo qeveri do të hyjë në histori si majoranca që e shpopulloi Shqipërinë dhe largoi rinin nga vendi. Hapjen e negociatave me BE-n e pengon lidhja e Ramës me krimin, është i vetmi interesuar për dështimin e Shqipërisë. Të dhënat për vitin 2017 e Institutit të Statistikave, papunësia u rrit në 5 qarqe, vlora me numrin më të lartë të papunëve. Plagjature, një projekti tjetër, teatri i ri me 4 kulla, arkitektët humbasin një vlerë historike edhe artistët janë kundër. Duke filluar nga prilli 2018, qytetarët do paguajnë më shumë taksa për banesat, bizneset dhe pronat e tyre të tjera. Mungojnë investimet e mëdha, pesha e biznesit të madh në ekonominë shqiptare është më e ulta se në të gjitha vendet e BE-s. Janë këto titujt kryesor të integrimit për ditën e sotme. Dalemi tashmë te gazeta sportive, fillojmë me Panorama Sport, ankesat për ofendim, Olsi Rama replikon me Starovën. Montella Diego Mourinho në Roma i falet Dzekos, Barça Chelsea luhet në bunkerin e Europës. Interi, Spalletti nuk e kanë frikë Milanin. Juve Atalanta, hysta i kërkon Der Berishës. Linjani ju tregoi të merri në Francë. Super Tirana kualifikohet në Ligën Ballkanike. Flamurtarit e Teuta i luajnë të gjitha. I shefi i gjyqtarëve shul kundër hyn tek arbitrat, meta vegël e sistemit. Këto ishin titujt kryesorë të Panorama Sport. Shkojmë tek Sport Expressi, gazeta e fundit për ditën e sotme. Fiesta në Old Trafford, Montella turpron Mourinho. Sevilla triumfon 2-1 në Manchester dhe kualifikohet, ndërsa sezoni djajve të kuq po mbyllet me dështim. Roma i falet Edin Dzekos dhe siguron çerek finalet. Për herë të parë pas 10 vitesh, sot Barcelona Chelsea natyrisht në Vizion Plus. Betejë për kalan e Shkodrës, gjoka thret tifozët, përballen dy skuadra me histori, vetëm fitoret na qetësojnë. Dalipi pret një dhuratë për ditëlindje, me mua do të jetë një Partizan sulmues.
Teuta Skënderbeu, Teuta do pikë shprese, Daja ne luajnë vetëm për vete, flamurtari Kamza, vlonjatët për kthes, Duro kërkon falje tifozëve. Luftëtari Kuksi, sfida e spektaklit në Gjirokastër, Lika kërkon të befasoj Kuksin. Lushnja Laçi me Zani ka frikë uljen e ritmit, Lushnja premton dëshmëri. Kategoria e parë, tifozët tension në Pogradec, disiplina e mbyll stadiumin Tiranës. Basketbol meshkuj, Tirana mrekullueshme, triumfi e kualifikim në Ligë Ballkanike. Kombëtarja, Abrashi dëmtohet rënd 6 muaj pa futboll. Tension Milan Donnarumma, babai nervozohet me Mirabelin, Lazio shpërthen utilitare, Serie A e falsifikuar, VAR nuk funksionon, janë këto titujt kryesor të Sport Express për ditën e sotme. Ne do të ndalemi tashmë tek parashikimi i motit, cilat janë vlerat maksimale dhe minimale në të gjithë territorin e Shqipërisë, një hapësirë të shkurtër reklamash dhe rikthehemi në studio me të ftuarin e parë për ditën e sotme. Do flasim për dezinsektimin kundër mushkonjave, vetëm pas pak.